plotësimi vendeve vakante në arsim me mësues që përfundojnë arsimin e lartë me rezultate të larta, mbetet një nga sfidat kryesore të sistemit arsimor në vend. Në analizën vjetore të drejtorisë rajonale të arsimit par Universitar Durrës, është evidentuar ky shqetësim që duket se prek më shumë lëndët shkencore. Një ndër ështërsi që kemi më shumë në zhvillimin ose në nivelin e ofrimit të një shërbimi cilësor, është fakti që në për universitetet tona, mësuesit, nxënësit me mesatarët e lartë, nuk na ofrohen drejt profesioneve të mësuesisë. Por gjithësisht në lëndët matematik, tik, dhe informatik, e këto i kemi pas pak më kursim këto mësues. Rritja e pagave në sistemin arsimor e premtuar nga qeveria Rama, duket se do të minimizojë në të ardhmen këtë problematik. 4 vite më parë, sistemi arsimor pësoi një goditje të rëndë prej tërmetit, për shkak të dëmtimit të një numri të konsiderueshëm shkollash që janë nështruar procesit të rindërtimit. Për drejtorin e DRAP Durrës Hasbi Lika, aktualisht punimet në pjesën më të madhe të shkollave janë në fazën finale, ndërkohë që nxënësit dhe stafi pedagogjik e zhvillojnë procesin mësimor në kushte shumë bashkohore. Ajo që është më rëndësishme dhe që përbën lajm të mirë, është se në shkolla që po ndërtohen, infrastruktura është standardeve të larta, standardeve bashkohore dhe në kushtet e shkollave, kushtet e shkollave që ofrojnë shërbimin arsimor, po i akomodojnë nxënësit me kushte shumë të mira. Gjatë analizës vjetore të arsimit në qarqet Durrës, Tiranë dhe Tibër, theksi është vende tek lëvizja demografike e popullsisë që shoqërohet në shumë zona, me ulje të ndjeshme të numrit të nxënësve dhe mbylljen e shkollave. Me lëvizjet e popullsisë, ky fenomen mbyllje shkollave në për këtë zonë ndodh. Shkollat të cilat janë vartë se mund të vinë në shkollat qendër, shkollat të cilat ishin qendër ndoshta mund të takoj të mbyllën dhe të lëvizin një shkollë tjetër, është një fenomen që shoqërohet me vetë lëvizjen e popullsisë për zonat urbane dhe suburbane. Arsye të tjera paksimit të lindjeve në Shqipëri që është një fenomen i kohës. Në bashkinë Durrës në vitin 2022 u regjistrua një ulje me 2% e numrit të nxënësve në arsimin nënvjeçar dhe 8% në arsimin e mesëm.